Atëherë isha një gjimnazist i ndrojtur. Një vajzë desha me flokë të zezë. Herë fytyr vrejtur, herë i përvojtur, në rrugë e prisja çdo mëngjes. Kjo vajzë e brisht, më shumë nga unë, kuptonte minimumin 100 herë. Një buzëqeshje varte në buzë, qish dhe dimër, edhe verë. Një mërëmje thash, këtu ka verë, dhe si i marë në krahë mora. Qeshjet e njerëzve të mija të qenë, e imja më dukë dhe bota. Dhe thamë, bitok sot diçka ndodhi, drejt njëri tjetrit u zgjatëm prapë, si udhëtare plaçkat mori dhe shkoj tutje, rini e parë.